Mirë mbrëma miqtë dhe mirë se keni ardhur këtë të anë në Fake Off me mua dhe Gjeni. Mirë mbrëma dhe mirë se ju gjetëm. Mirë se ju kemi ardhur në shtëpi tuaja, sot është ditë madhe, fest për gjithë shqiptarët, pasi ka fituar ai. Ai! Sultani madh, Erdogani. Baba i kombit. Baba i politik i sultanit ton. E, Gjona, Erdogani kishe kopjuar atë. Kjo? Ta ulan balën. Ta ulan balën? E, se? Mama që këndon dhe e i ta ulan balën. Ja Saman, ja Saman, ja Saman. Kishte marrë ja Samanin Erdogani? Jo. Këndon dhe... Ne këzaj shë, ne këzaj shë, ne këzaj shë, ne këzaj shë. Po? Po ku je këndon dhe? Majtë autobuzit. Po autobuzin, Belos ja kështë e marrë? E kështë edhe me qëra? Këngën e ta ulantit si për autobuzit e Belos. Ajde, ajde, ku do vemi? Që këndon e? Ta u lanë të njo, sa arin do, për lullin e kalon. Mirë, mirë. A, mirë dhe në? Igu më dukës. E, se më si vendosit ata vetëm për para, më saj bukur, është ajo ka dhe ritëm të fëqishë. Si që ta ma di kumanandi tonë, më të këndon dhe dhe i njërë. Këndon dhe dhe i? Të këndon dhe kumanandi. I këndon, ma, i bje dhe dajres më bura, i është... Këndon e për këndon rep. Kjo është tiro una jo, unë tiro une kontra ditë, se rrë. Për për s'kisht autobus, atër, se se lëshon dhe me qera bello, ja. Ani që lëshon a i e mori... E, pare, si për autobusit. Ajde, ajde. E, e ka uruar edhe i madhi. Babë në vetë, politikë, jo biologikë, se mështë. Jo, mama, ta mështë të thuaj babë politikë, se baba e në politikë e vretaj. Kush? Si që vrahu... Këta jo. Si që vrahu tosin. Këta e ka idhu. He? Këta e ka idhu. Po të vretaj kësë pyët, po... Pasapave të ti. Mos e ka në gjithë tjetër, mos e ka bashkëpunëtor. Po baba politikë... Unë mendoj që e ka baba politikë, se e cënë në bigjurëmët e ti. Po e pati baba politikë të ta shikosh ramën ti në kryet të Turqisë dhe Shqipërisë. Ka e uron të bigjurëmë. E qanë në Turqishtën. Turqisht? Urdo. Urime përfitore në zoti president. Zafel i qinë te brikle në sajën bashkan. Bashkan, i qimë i gjukë. Bashkan. I lymë, u qukë, u qukë. Bashkan... E. Në gjizeshen. Dhe Turqisht kë? Dhe Turqisht komandanti, e? Ue, a i di që do gjumë, a eshtë... E që ku mos ta di. Ne me Turqin jemi... Ja, një. 500 vjetë, ku mos ta mësonin Turqishin? Gjitho fjallë që kemi ne, gjithë në Turqisht e kemi. Pasaj ti e di që kemi më shumë Shqiptar në Turqisht e sa Shqiptar në Shqipëri. Pa, e bëjnë, ti marin hakun Turkut të pushtojnë Turqin. Pushtuar me kohë, vashqik. Po, mua më mërziti Basha. Pse? E kështë auruar dhe Basha, Erdogani. Basha, Erdogani? Ti qdo më nga? Kjo bërë tërkë të tekst. Turqishto? Gjore Shqip, urime presidentit Recep Tayyip Erdogan që fitoj një mandat të ri në kryet e Republikës të Turqis, një vënd i madh mik i Shqipëris dhe i Shqiptarve. Gara zjedhore shumë e fort dhe pjesmarja masive e populli turk në zjedhje të regojnë forcen e madhe të njerëzve për të zjedhur qeverisin e tyre. Shpresojmë që bashkunimi i fort mes nesh, lidhjet e ngushta dhe mbështetja e Turqis për Shqiptarët të forcojnë edhe më shumë. A dim se ka bërgjim qëma? Da të shkojt këndoj me Erdoganin dhe ty. Këndoj Luli? Këndoj Luli me Erdoganin. Dhe Luli këndoj që... Kjo i imnin edhe se këndoj dhe mirë. Ma të këndoj këngë turke që janë... Këngë turke? Këngë turke i këndoj më mirë Luli. I këndoj në? Janë poshtë ato, janë poshtë. Jeshë mësuar se i ka parë në për filma. E ma këndoj në këshumë me diafragën kjo është. Zë koke i ka pak problem. Si ujkë. Po si u be për ato votatona, pa mirë... Votatu, ja. E ma votatona. Ato pak që keni, aty i keni. U i kemi, ma ju nga grit më nga vodet, ma. Qi more këthevu prapë, more? Po zi e këtheva, mo, e tha dhe aji, i gjati. Në akuzojnë, tha se vodhën vota. Po pra, i tha në akuzojnë, po ju që i kemi vjetë. Po e vërtit a është ndryshe, tha. Si është? Si është? Është që nuk i vodhën, po... I vodhën, i morëm. I grabitëm. Ta këtë thënë, valë, ti e treguar ka gjithë sinqerë, nuk i vodhën, për i grabitëm? Se di, ta digjojnë.
kemi një panoram befasuse për shumë kënd, por nuk duhet jetë befasuse në fakt. Me Partinë Socialiste që është forcë e parë në Tropoj, që është forcë e parë në Shkodër, që është forcë e parë në Libër, që është forcë e parë në Lezhë, që është forcë e parë në Kamës, ku nuk ka qenë kur forcë e parë në 30 e kusur vite qyrëse kanë janë bërë zgjedhje para pluralist. Natyrisht që për ata që humbin dhe prap humbin dhe prap humbin dhe shkojnë jo vetëm nga humbja në humbje, po shkojnë si keq e mos më keq. Shpjegimi është ai që kemi dëgjuar qysh në humbjet e parë, që votat ishin të tyre, por ja u rrëmbeu tërmeti me mafian. E vërteta është ndryshe, e vërteta është thjeshtë dhe shumë e kuptueshme. Mjafton të shkosh në Kamës dhe të vizitosh kopshtet, qerdhet, shkollat, qendra shëndetësore për të kuptuar se pse këtë herë banorët e Kamës votuan 60% për kandidatin e Partisë Socialiste. Kjo është arsye pse gjërat ndodhen kështu. Do ta shikojmë pas 3 vjetësh. Ke vajtur në Kamës ti? Ha? E ke parë Kamës? Për tok. Ha? Për tok. Për tok. Për tok. Si për tok? S'kishe nga të kapje. Ishte mirë, ha? S'kishe nga të kapje, po temo. Top, top, po. Ta mirë e Kamësën të përplasje mbas murit nuk njiste. Dhe se përfil gabim, o qënë. Përfil gabim, Kamësa është berë Paris. Se ke parë kamerën. Mor se s'është bërë akoma, duro. Tashi e morëm. Po e kishit më. Për 2 javë bëm. Po e kishit më. Rakipi ishte. Kamza është lule më. Kamza është yll më. A e pat më si është bërë Kamza. A? Pat ato kopshe më. A gini ato part. Qerdhe më. A gini ato... partë e kanë bushur plot me parqe për moshat e treta. Të katërta dhe të pesta. Ore kënde lojrash të kënaqen prindri tanë të venë atjetë. Të koloviten, e tha Rakipi. Cilat janë objektivat tuaj për të mandat të rinë? Të ambjenteve lartë, ambjent sportiv për fëmijët. Po bëjmë këndet e lojrave, për moshën e tretë. Kam filluar vinë Gjermanët, refugjat në Kamës. Por e unë po të them kërkonin vetëm kamarier me eksperiencë punë e Gjermane. Kush, po po, vinë aty që... Aty më është mbushur plot, po të them kërkojnë mirëqenje, kërkojnë mirëqenje, s'kemi që themi, kërkojnë mirëqenje. E, po e thaj, vota që na u dha, tha, është përgjegjësi e madhe. A kuptojmë që mos fluturojmë me... Pras në... Jo, jo me pras. E zbuti pak. Me barishte. A shia fut e kotë. Me barishte fluturojnë gjithër. Barishte nuk është e ndjenë shumë. Ku e ndjenë barishte? Vetëm të kikilos. Të kikilos? E gjo... Të kikilos! Kurse me atë tjetrin... E... Fluturojnë gjë... Përse për këtë fitores tonë, unë dua shumë që të gjithë ta kuptojnë që vota e 14 majtë nuk është një votë kënaqësie. Njerëzit nuk kanë votuar për ne kaq masivisht sepse janë të kënaqur me ne. Këtë duhet ta kuptojmë shumë mirë në qoftë se duam që të mos fluturojmë, siç thot Tërmeti, me barishte nga mbrapa. Duhet ta kuptojmë shumë mirë që njerëzit janë të pakënaqur me ne, sepse ka shumë gjëra për të mos qenë të kënaqur. Ama njerëzit kanë votuar sepse pa pavarësisht se janë pakënaqur, kanë pritshmëri akoma shumë të lartë ndaj nesh dhe besojnë akoma që vetëm ne mund t'i bëjmë gjërat që ata presin. Ne duhet të ndjehemi jashtëzakonisht të sfiduar sepse na është hedhur një dorashk dhe kjo dorashk është nuk jeni më të mirët, po më të mirë se ju s'kemi parë, se nuk ka. Prandaj jeni besimin ton dhe urdhëro bëjni gjërat që thoni dhe na provoni përsëri që me ju mund të shkohet edhe përpara. Ju nuk jeni më të mirët. Po më të mirë se ju nuk ka. Më të mirë se ju s'ka e. Po çabo. Është më desmi tjetër, është më desmi. Jam më i miri më. Ha, tak i hodhën. Ti je sultani jonë, ti je Zeus, ti je Skënderbeu i kohëve moderne, më ku ka si. Pa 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 pa. Kush guxon ta thotë atë fjalë që pu s'man zagoja. Sa bukur e tha? Ha? Jan të pak kënaqur tha, ngadon nga çorrat ai më një sy është më i miri. Do ky është ai më një sy. Do të lutem. Ah, sigurt dijin vërtet ato fjalë që thua ti o njëri. Të vërteta Morian. A, si kur të mbaje vërtet o njëri. Ore, s'ke besim ti që e këtë andin, kam besim unë që sa shti imi, dhe mirë ti. Besim të këfjallet ti, mor. Besim orë se do bëhet më mirë. Po ti me këje, me mua apo me të? Po pse më shetë mua? Ja, me atë, me ty. Se unë e them që mos të ha me sy, po jo se... Me ty jetësim vetëm mbrapa, me atë jetësim për para. Jani, unë them që ti duhet hash, duhet përdorësh nga to që janë tet nga më të mirat. Qam? Që janë vezët më cilësore në tregun tonë. Ata janë vezë zogzash që sa herë shkonin market, unë të sugjeroj që ti i marrësh. Se të vezë areja s'ka, dili për nda. Publicitet.
Ja, mirë se vini në këtë PD. Ba, sa i natë. Po, unë do të presë ty. Do të presë ty 3 ora ti të nxjerrësh mendimin. Po, ke për të folur, fol. Ose të rishu. Të rishu ti që të rishe me dhe unë. Se këshu zbat. Se këshu është, e? Po, këshu është, këshu tha Basha. E dini tha pse u trojqa unë. Që të rishe e Berisha. Po, si. U trojqa unë. Ishte se do ishte ky rregulli që u tërhoq Basha që të rigje Berisha, do ishte të rigjur Velia që të rigje Rama dhe të kthej prap. Nuk është logjik kjo, Basha. Është logjik. Prandaj ju kthej veti që kthej Berisha po Berisha u kthye. Berisha i kthyer ishte, po dhe ky i kthyer më ishte, ku ka qen ky? Ama. Ka qen këtu vërdall? Po më nga 2 ditë në Holland për pushime. Grota. Ama, po janë pushime, s'ka. Kishte marrë dhe ca lekë të thyera. Sa më, sa të vogla më, përse shte kështë e marrë shumë. Jo, më jo, ky do këtë qenë në ato takimet me balën. Nga 2 lek nga Rama, jo, në i takim i fshet me Taulanti, në i pare të gjepin më bërë. 2 leka, sa të shtyrte këto, andaj, e kuptojmë. Këto muajt pauz. Kuptojmë. Po themi pauz. Unë nuk jam shkëputur sepse doja të shkëputesha. Ka marrë vendimin... Mua më shkëputët. Për të tërhequr, me qëllim që kjo luft mos të vazhdonte dhe të jepja shans një paqëtimi brenda radhëve tona. Ajo që unë kisha shpresuar, kisha pas një fije shpres për reflektim, që aji që e nisi këtë të reflektonte dhe kur unë hodha hapim pas tërhiqisht edhe aji, për kundrazi, dhe gjërat shkuan keqë për keqë. Ja ku jemi sot. E me këpon a thot që nuk jam unë e keqa e PD-s. Ky është me keqja të këshive të PD-s. Çi keni këta? Këtë vendos. Këtë vendosni? Po keni o plot aty. Ja. Doni ta merrni. Doni dhe një herë të riktheheni në pushtet. Vendosim ndonjë nga PS-ja. Hiqni atë. Më mirë merrni një nga PS-ja. Keni më të sigurt. Taulantin. Taulantin më pëlqen. Të keni ju Taulantin. Do ishin në pushtet sot. Po marrim Damianin. Kemi. Tashin ndaj këto marrë, se do t'i japim gjithë këtu ne. Po marrë nga dy figura të larta apo se s'do marr këtë. E di kush është më e mira. Po të japim tigrin. Të marrë Elisa Spiropali nun, mamicën. Direkt fitore. Kudo. Asnjë do t'japim. Fitoj. Por Elisa e fitoj Shkodrën. Asnjë nuk do t'japim. Po e dëgjove Murizin ti si tha. Ça? Por nga është rikthyer ky bash ata se. Ai s'ka iku ndonjëherë. Së dit ke tigur. Jo. Po nuk shoj di çaj, s'ka iku ndonjëherë, si është vati me pushime. U, tikte, tikte bash atë linte kocka dandej. Bëm mirë. Sido mos tani që mori veshë urit në rogat, ku do vejaj? Legu sheshi du, qdo dhe edhe, apo të vuan dhe edhe. Vjen vërdal dhe ajo ka rikja, kondicioneri apur, dela atje thot, ore, benim ndoj protest, ose le, së zdalim se ka dje, këri në bërë. Pasaj nuk dalim se ka fije, dhe vëftot? Jo, na flijet, jo. Qdo bëja jo. E ka mjë murizik, tu ka i qene. A gjoj murizin. Kë nga kush është rikëdhë? Pra se spatik, gjukon, ka patur edhe disa deputet tjerë që fshiheshin 6 muaj, pastaj për mos djeg mandatin, vinin një seancë dhe fshiheshin 6 muaj tjerë. Nuk ka bashkim artificial të i gjaja të thyër në halli. Nuk bashkohen se s'jan të lirë, nuk i lajnë, janë të intimidushëm, të shantazhushëm. Ka një mal me zullume në kurris, nuk i lajnë. Jo më nikë muzini, jo rruga e kombit, jo licenca noteresh, jo tendra rrugësh, jo, janë trazuar, janë pistë. Ta ka njëkë si hajdut të ndy, të pistë, ka vjedhë vullën me vete, logot, simbolin, stemën, në përmjet shtetit dhe pushtetit. Edhe disa bizbigjve që punojnë në pra ambasadat, nuk bashkohat, pa e them prapë, se po ngrej zani se flasë me patos. Nuk bashkohat! Shtë! Orë mos mërtit, jo. Orë mos mërtit. Dhe kam nga patos, jo, po kjo. E di ti qëfar duhet që të bashkohat për deja? Duhet një kuvend burash. Ja, këtu e hani gjithmoni. Ure, akoma se kuptove që neve futëm gratë në punë që të mërnim gjithë të bashki që morëm. Ju akoma me burra. E shikon që s'bëjni kuvend. Tha Rama, se keni kuptuar akoma se si kemi kuptuar. Po që të kuptoni ju, o që të kuptoni? Po dashnori... Do, vazhdojnë akoma. I humbën zgjedhjet, vazhdojnë akoma, duhet kuvend burash. Por e dashnor Sula a i thotë shumë. Kuvend grash. Duhet të bëjmë kuvend grash. Kuvend grash. Ku ti mbledhim në lesh? Mbledhi ku të duash. Rikthimi apo rishfaqja e Lulzim Bashës. Nuk ja vlem. Që pse u dashka të jemi gjithë jetën politikë unë, apo të tjerët, burimi i konfliktit nga nënshtatori e deri sot, ka qenë
Konflikti midis Zotit Basha dhe Zotit Berisha. Lutem, ky konflikt nuk ka ikur, nuk është dukur. Dhe nëse ne nuk thellohemi, t'jeni sigurt që më këtë shkoj puna. Duhet të ketë një kuvend në kuptimin figurativ burrash, po burrash ama ta shoh njëri tjetrin sy, që do vazhdojmë me përçarje, do vazhdojmë me luftën njëri tjetrit, të ham njëri tjetrin dhe të lëmë pushtet majorancën. Dhe nuk është qenë që të rrit dashurat deputet. Nuk ka rëndësi do të jetë prap gazmend mbarë deputet apo Lulzim Basha, kryetar të vit katër kryetar partie. Duhet shikojmë, a fitojmë apo sfitojmë? Shëturshme. Kur jeni politik, luftohet për të fituar, jo për të pasuruar. Ka të drejtë apo jo? Po ku e gjeni drejtën dashnorin? Vazhdon akoma me burrat, burrat. Burrat në hije lozin ku vendojnë pika që su bie që nga gratë rrojnë. Që i ka ardhur koha ta marrin gratë po të dorë, si... që ju të mundet i afrojnë do pak qeverisë. Na i gjej një ta vendosim të fitojmë të pak të në 10 bashki. E në plasë e shpirti kështu. Na plasë. Duhet gjithë në një formë. Do të jetë në një formë që ju të merrni të paktën 10 bashki. Do të jemi në një formë në një si të në një formë. Ku do të jemi në një formë të protest, për shembull, protest, dilim protest. Po çfarë po thua? Doli Basha tha duhet të filloni të protestoni. Duhet, duhet të sepse ky është rikthyer për të na mësuar se si bëhen gjërat. Ky vet nuk vjen. Jo. Ama ne duhet të fillojmë. Atëre protestat e Bashës për pak desha rrëzuan. Jemi fia e nda, po mos këndon të himnin. Fie për një fie. Këndoj himnin aty se që e shpëtoj, një shpëtoj diçka, momentin që ungrit lartë. Aty së të mleshtë. Burit, iku një gjë aty. Aty dhe... trembe protestusi dhe iken. Yeah. Po mos kishe kënduar, ti kishe edhur. Pra me heshtjen, tuaj ka kumbuar një mesazh që ju e refuzoni këtë lloj politike. Që ju, si që ka braktisur kjo politik, e keni braktisur. Por kjo nuk mjafton. Pa u zemruar ju, pa folur ju me zët lartë, pa dal me pankarta për thënë atë të vërtetën që dini, masivisht nga universitetet, nga rrugët, për t'i mbushur rrugët dhe sheshet me zërin tuaj, Shqipëria do të vazhdoj të lëngoj. A? Pedagog qitri? Ti është qenë ka mërë. Je përsim. Por gjojë një mërë. Por gjojë një se sletë kosa i di dy gjera këj. Dini, dini protest. Por dini. Ju dini protest, unë do këndoj. A, rëndësi ka që ai të thosë se si. Çu duhet? Petako. Os dolët ju atje me pankarta, ti thoni alle tuaja, oh ho. Nuk i zgjidh njëri. E pesi e kishte mbushur plot. Edhe plot me të rinj. Me pankarta Basha kryeministër. Mos harroni. Basha kryeministër. Rama ik të vi Basha. Ik Rama të vi Basha. Ik Rama të vi Rama. Ore, Basha. Do nxjerrim njerëz sonin të pesë popullin. Do dali populli thotë. Ai ka marrë leksionin, ai ka marrë leksionin e Bashës populli. Pyetën njerëz soni. Lulzim Basha bën thirrje për protesta. Ndoshta qëllimi i tij është për të pastruar klasën e vjetër politike. Pyetja është e thjeshtë, si mendoni, a e meriton Basha t'i japim një dorë apo jo? Basha, bravo. Po. I ka rënë topit mrapsh. Po se si i vjet topit mrapsh? Kështu. Nga mrapa kështu, ha? E vëra. Tash unë nuk jam ku ta dha gjë blase, kam diçka po. Të rojë di Rama, se është burrier. Do i japësh një dorë? Në rast të se a i do të bëj këtë, kjo është krye vepra me madhe që ne duham, ne këtë dëshirojmë, që të përmbishe shteti a i dudhe. Se në morën frimën, në kanë vje pensionin, 100% në kanë dhe pa pension. Në fëndë më unë jam i hapur me këto, ne, për ligjin. Ne bëjmë surpriza se emision. Ja ku e këpat. Ba, Zoti Basha. E, tërë të dhe. Lulzim Bashës, do i jep një dorë? Ja. Si me ndone? Ja. Ka një arsye? Pa i ishte. E pra, u provua njërë. U provua, me fjallë unë jam për figurët të i fjallë provuar dhe s'ka ndonë në rezultat, më mirë të atë në pravën, po. Më duke të se është rikëtyrë me këte idenë për të pastuar klasën e vjetë politike. Po që a i vjetë, a i vjetë është ke klasa vjetër, do në qarë mund presim nga ju. Nuk i besoj më kësë. As, nuk i beson më? As Bashës? As Bashës, as Berishës, as Berishës, as yre tjerve. Po Edi Ramës? Asë Edi Ramës, ja. Lulzim Basha, dhëtë me dhoni dorë? Ta Lulzim Basha, ma më zënë ku e shaman për kokë të nda, i fajtia dhe Ramës, ato, i këtë tuti me gjithë të. Për respekte. Dhe ma? Ate, më vjen për të vjel. Ti e bën pytjen këtë normale. Si pas logikës time. Por unë pys vetën, a jam i mundur unë që ta heq apo ta vel Lulzim Basha? Kam mundësi unë, si gjikon ti? Ke, të drejtën e votës edhe lirinë e shprejës mendimit. E marova atë votë
me 14 të marova, iku ajo punë. Tash kur të vinë 2025, do kemi kohë. Lulzim Bashës, do i jepni një dorë? Po meriton, e meriton Bashën. E meriton, a? E meriton pa tjetër. Se me i fjalë, vetëm bashkia është provu Bashën. Kurse... Vetëm të bashkia, po që bërin kohën që ishe kryetar bashkia Bashën? Me thënë vërtet në si gjësë bërë. Po tash i pse besoni që mund të bëjë diçka, mund të ndryshojë diçka? Po, me një zbëri e në parë. Kanë dyrë në Amerikanë në këtë të dojë. Po ka dhe Berisha nga krau tjetër, ha? Nuk e dija do e dali. Berisha të shi... Unë tim, në vend Berishës unë... Higi vetë. Unë nuk e pëlqej. Nuk e pëlqej, ja? Ka arsye për këtë? Ja, po jam i majtë dhe nuk e pëlqej. Ka bërë dhe disa gabimet cilat pra. I kanë kushtuar shtrejt. PD-s, ndarja ka kriju problemet pa para. Dhe këshu që... A mund të rikë, a ka të drejtën me një politikan të rikëtheje duke bërë një katarsis? Duke heq moralin, ka të drejtë për të këthi. Po pak moralja. Nuk e meriton. Se meriton, ha? Ja. Po pse? Së është ja, i ka e provojnë. Êshtë provu. Êshtë provuar? Po, e ka testu po këtë. Po në qovë se për shumë thotë, unë kam të drejtë rikëtheje dhe do vinë ndryshe këtë herë. Po një të rikëtheje dhe, po s'ka mështetje. Nuk e mështet kush. Do të diskreditohet, si qërë... Do është ta këtë herë misionin ti është për të pastruar klasën e vjetër politike? Po, ajo klasë e vjetër politike është vetë. Ne meriton Bashkë ti jakën një dorë, jo? Jam kundër Bashkë. Kundër Bashkë. Jam kundër Bashkë. Unë jam i përqëfituar. A i e masakroj të vëndë. Nuk mori pesë në përzgjedhje, iku nga parlamenti. U dorëzua në luftë. Edhe ta shiri këtë jetë pra. Edhe ta shiri këtë jetë pra. Kush të këtë masat Dorra. Ai më mina una. Respekt. E pas të mbështetet madhe Basha më ka. Ju e pret Cerja dha dorën. Ë? Mbështetet madhe. Sa pyetem gjithë dorën, urdhro. Po, merë dorën, ec. Po i dëri dhe i gjunjët ku manati tim. Po, po si do bëj më burr. Po, bo, bo, gjithë të mbështetje më re. Po, ban vap. Ti ko aksu 45 e lart jet. Që ti e nxjerr popullin. Ha? E nxjerr popullin ai. E nxjerr ka shoft. E paska popullin me vete. Nga mbrapa. Vetëm thon. Do t'i fusim publicitet ne. Po. Se erdhi Basha t'i japim dorë ne. Publicitet. Hajde, hajde. Ai t'i japim dorë. Hajde. Jam mirë se vini në? P3. P3. Ha? Çdo themi, ka ndonjë të re? Kemi të reja, ndoshta se besoni, duke ecur rëshkita në një grop një ditë. Ku? Në këtë gropat skeptike, këtë nga kamta? Jo, jo. Kur që të sho, që të gjej poshtë, se unë jam nga Durrës, e kam shpinë Durrës. Ku re morë të drejtë? Në qëndër. A më rishtë ndonjë puset apur? Po, po, që kishtë dhe poshtë pusetës? Qa kishtë? Florin? Atlantida. Atlantida? Atlantida, Atlantida! Në Durrës? Kontinenti umbur. Po është Durrësit. A e gjëmë këtë të timë? Kushtë i thotë të timë? Sa zanë guri. Kalojmë ke Atalantë. Atalantë e Durrësit. U këthinë Taulantë. Që kërë i thua ati Durrësakve, jeni Taulantë. Taulantë nuk janë tavë ndyrshë. Si kërkojnë në japën akademikët tanë, të viteve 700, 600, 500 i lirë. Taulantë janë të ershëm. Mi për që është Atlantida, e gjaku shqiptar, EV-13, gjak shqiptar, EV-13, me qendër në Durrës. Dhe gjitha ta që janë bjonda, si kaltër, keltët, të kaltët, galët, baskët, që është këputë në pikër 10-12 vjetë, këta sot vinë në Shqipëri si turista. I thret Thefi, i thret Dugajgjini, i thret Tomori, sepse janë festat përbashkët të atërshme. Ha? Si keltë më duke është i mua. Keltë? Ose si gallë. Unë jam e si kafë më bërë. Po, po, e ke nga brënda. Tu. E ke brënda, një gallë dhe një keltë e ke nga brënda. Pra ndaj vinë turistët, da. Po. E më rama që halodhe e shkotë më bërë gjëmë është azanin. Atlanti, unë jam Taulanti. Pra ta i frezari brëndë shënë turistët, më që do të dynde në për Shqipëri. Ja këte zë dinim ne. Sazani ishte mirë me gjelbërimin më bërë, mere e mirë atje. U pëse me ka së dyar të mama, se unë e pash me sytë e mija të gjitha Sazani. Ore, u zhyt vetë Sazani me ty, apo? Jo, u zhyta unë. E në bandot frimën Sazani? Apo me bombla? Po, di unë që bënë Sazani, më them që ka... Po, Sazani, thashë, gjua Shqipe vjen nga Kozmosi. Nga, lartë, poshtë.
Do me thënë e kemi mësuar, me kemi bërë kurs. Andena e që kemi mësuar gjuhën shqipe. Kush na i solli, si na i solli? Goku. Goku, ngjëll sferat. Kush e mban mend, se mban mend njëri Goku. Jo, a. Kush na i solli më? Asjaroj edhe çik këtë planetin Ibiri. Ata UFO-t, UFO-t. Ja, zbritën direkt Maltomorit, ja dëgjojnë. Gjuha shqipe është përsëri një rregull ku mendohet që Nibiruja, ai që erdhi nga lart, pa un jam për ndryshime stacionore që sollën këto cilësore në vitet 10000 mbas Atlantidës. Po le të marrim rastin që ku kemi vizitor nga Kosmos, që është Nibiruja, një bir ul. Në barim, një bir mbaroi. Ka shumë teori. Ka shumë teori takon. Një bir ul apo një bir mbaroi më? Një bir ul, një bir ul. Një bir ul. Më thënë, një bir ul. Po pse tha i mbaroi? Po punë ti ja, unë se di. Po shkeli këtu hukë ne. Sazan. Ku e merr drogën? E vollën një birun. Ku e merr drogën Sazan? Jani, pas ka filluar punë të re. Ku? Ose mirë në ato qese dhjeqare, peshe. Shke, pse e ndo? Avash. Tu e që du është di? Shikon nga këto me Kosmos të zbresin ata ufot në shpijare. E të mësojnë... Nibiruja. Nibiru. Jani është Nibiru. Unë jam nga planetin Nibiru. Është UFO. Se kjo është nga planetin Mars. Ata mbyllim se dhe një qik shkalloj. Natën e mirë, ta që njëzë! Të e sa Sazani dhe shë... Do shikojemi nesër! Prap, më të njëjtë në orë! Qavin turist, folini se i kemi tanët, i kemi gjakë! Ta dini! Kë? Andaj kanë... Turist, po? Po, galjet, po! I kemi gjakë! Natën e mirë! Folini se si djetë mund i keni me... Natën e mirë! Hajt, natën!